Mi mbrëma i takomi si çdo ditë sot në orën 21, çdo javë në rubrikën sportive në Star Sport që transmetohet drejt për drejt në Star Plus. Mi mbrëma starisë dhe starista kudo ku jeni, jo vetëm në Shkodër, por në tanë Shqipërinë, në tanë Ballkanin, në tanë Europën, edhe në sajt të IT-së Star Plus i Terec Pepa, që ky emision mund ta ndiqni gjatë gjithë javës, ashtu si disa nga emisionet e këtij televizioni. Pa unë burkohë, fillojmë me tëftuarit e mi në studio, Leonard Kolla, mi mbrëma. E fillojmë me ciklizmin, ndërkohë regjia bën atë informacionin për kupën. Brahim Syka është një nga ciklistët që ju, Leonard, e përkujtuat në këtë garë që u bën në itinerarin Shkodër po Ukthim. Po, me datën 19/10 javës kaluame, ne zhvilluam kupën Brahim Syka në Shkodër. Po ishte një evenement në rëndësishëm për ne, po di se Brahim Syka është një i ciklistë vllaznisë dhe ekipit kombëtar, një nga figurat më shqyrtuara të ciklizmit ndër vite, një figurë ndërruar dhe respektuar, që aktualisht një njësi tjetër e veçantë e kësaj kupe ishte se Brahim Syka jeton aktualisht se ne ishte mësuar veshi të përkujtimore të bëjmë gjithmonë veç mas vdekjes, mas ashtu, po ishte një njësi diçka e re kjo që ta përkujtojmë Brahim Syken për kontributin, për punën në sportin e ciklizmit që ka marrë vite. Atëherë edhe kjo risi e re, të cilët unë do ta shtri pak më gjerë, pikërisht me panelin, duke filluar me Uendin. Pra ne jemi mësuar vdispa të të dua. Leonardi thot, ky ciklist është gjallë dhe është bërë kupa në gjalljet të tij. Pra ka është një gjë mirë Uendi, Uendi mi mbrëma? Mi mbrëma. Është një nga pjesëtarët e emisionit tonë të sotëm panelit, kur vlerësohesh sa je gjallë rasti ciklizmit, jo pa qëllim në thirrën dhe e bëjmë problem këtu. Po besoj se merita duhet i dëgjoj kur ti je gjallë, kur të vdesi, pastaj. Kreshni krepi mi mbrëma pikërisht për këtë risi të re që sill ciklizmi i Leonard Kolës në bashkëpunim dhe me Federatën e Ciklizmit, bëhet një kupë për së gjalli. Mi mbrëma, normalisht si jam krejt i mendimit që shumë pozitive, sepse njerëzit do të vlerësojnë, dhe ta njejnë atë vlerësim vetë ata individ që e marrin atë vlerësim. Jo, dhe më thanë, si gjdo herë, aqë më shumë jena mësu të futbolit, si shumë njerëz ikin në jetën tjetër, dhe më së nej përkujtojnë me kupa, me nere, me medalje, me gjojnë, si normalisht është shumë më rëndësishme kur ata ekzistojnë. Mirë erdhe në studion tonë, Malvin, me Qenovi, mi mbrëma, mirë erdhe drejt për drejt nga Akademia Ajax këtu në Shkodër, e cila po përgatitet për kaluar tani në kategori superiore sezonin e ardhshëm. Për këtë që risi që na solli Nardi në ciklizëm. Mirëma, më pirro mirë se gjeto, por normalisht që njerëzit duhen vlerësu për zgjallë dhe kjo është diçka domethënë shumë e rëndësishme dhe shumë e mirë, duhen përgëzuar dhe organizatorët për këtë që i vlerësojnë njerëzit për kontributet që kanë dhënë dhe është shumë e rëndësishme, por që njerëzit vlerësohen për ato që kanë dhënë sa janë gjallë, sepse kjo është e rëndësishme. Për fund, le të shohin edhe ata që vlerësohen sa janë gjallë. Endri Qinari, student për gazetari, dikush më tha, po ora ky nuk i dha provimet nuk u bë gazetar, i ke dhënë provimet për gazetar? Po po, i kam bërë. Do jap edhe disa tjera, po. E ke qiu është gazetar. Po gazetar bëhesh në jetë, bëhesh në prodhim, sepse merret vetëm merr një flet, por për ditë, për ditë. Endri, gjithë u bë përshtypje, paktën këtu dhe ne jo pa qëllim, po e lakojmë tani, është kupa që bëhet për Brahim Syka që është gjallë. Brahim Syka, si pas informacioneve që ka marrur, është një nga legjendat e ciklizmit shqiptar, një fitues i padiskutueshëm si me fanelën e vllaznisë ashtu edhe me atë të kombëtarës. Është një ndër që i bëhet atij që është sa është gjallë dhe i jepet një kënaqësi më tepër morale se sa ndonjë gjë tjetër. Një gjë që shumë e zgjuar nga ana organizatorëve dhe gjë për gëzoj zotin Kola për këtë organizim të këtij eventi, që mendoj se duhet ta ndjekin këtë shembull jo vetëm ciklizmi, por gjitha sportet. Miserdhe Endri dhe në emisionin tonë të sotëm, Adrian Mikopulli do ta quajë pa prik. Një trajner edukator, një familjar, një bashort, një baba i mirë, i cili me vajzat e ti të reja të vllaznisë në volejboll, bashkë me pak prindër, por me asgjë tjetër, duke pasur dhe arbitrimin kundër, arriti të kualifikoheshe në Pallatin e Sportit Ramazan Njala në Durrës.
Ai që nuk e humbin të rua ishte ky njeri që tani e shikoni me atë shenjë që mbas çdo pike Adrian nuk e kuptova këtë shenjë kështu. Gjatë gjithë kohës edhe pastaj qet dhe pastaj për pikët që zakonisht ta njerët e tjerë reklamonin, ju mbanit qetësinë, megjithse do flasim pak më vonë në pikën e fundit. Ju prishën vendin e parë për jo kualifikimin. Këtë gjana pirë i herë mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma dhe teleshikuesve. Këtë gjana njifën në sport, praktikisht janë prezente në të gjithë sportet e lojnave me dorë dhe të futbolit e tjera tjera. Këta janë gjykime të ndryshme që se cili ka ata kontestimet e veta, nuk mund të mëllët kjo punë sepse këto gabime bahen gjithkon. Me gjithate, na mendojmë të ecim për para. Ok, Brahim Syke, Ërgjall, Leonard Kola, së bashku me Federatën e Ciklizmit, është merit kjo e tjera, arin të bëjë për së gjalli një aktivitet, një kup. Atëherë, unë do të kishe shtu krahas organizimit që i bravo i kjoftë atyne që i karanë mënd kjo gja, unë do të kishe shtu dhe një gja tjetër. Brahim Syke është në kohën, që na kena lujt dikur, sport edhe zotnia ka kënë ciklizm, është një ciklizm i madh. Që unë mendoj këtë, që do që ti bajnë, unë nuk mendoj që mund të jash problem. Brahimit edhe të tjerëve që kanë kënë. Por ashtu si futbolli Leonard, ne jo pa qëllim stafi mediatik dhe teknik i këtij televizioni kemi vënë sa babizin dhe më duket po i marrim ato frutet e para, Vllaznia nuk është më përmbietes, se është në vëzhgimin të çdo informacioni të sa babizit të madh. Dhe Brahim Sykja është një ideator për ciklistët që ju keni aktualisht, që për hir të moshës vazhdojnë të garojnë si për ju junior, ashtu dhe në elit. Diçka më njose për këtë kupën, Brahim Syka, regjia, më sjell dhe ilustrimet nga këtë aktivitet. Po, Nardi, linja për ty. Kupa Brahim Syka ishte aktiviteti tretë për vitin 2017 nga Federata Shqiptare e Ciklizmit. Dy aktivitetet tjera që i zhvillu me ne, dy kupa tjera, në rritme me gjithë ekipë dhe individ, të fitojmë vendat e para. Kjo ishte gara tretë që i zhvillu me Shkodër, etapa parë Tiranë Shkodër, etapa 2 Shkodër, Puk Shkodër. Etapa parë u zhvillu e ndame me dy kategori. Kadet junior në disiplina ishin në vedi, kurse elita garote në vedi. Etapa parë Tiranë Shkodër u karakterizu një kohë, një mëreshje, shiot, një kohë jashtë zakonisht e vështirë për ciklizëm. Po me përgatitjen që kena bërë me iniciativën e vendosura që duhen për gëzuar maksimum, arritën të bëjnë një mbyllje fantastike të etapës parë që ishte shumë e vështirë. Një ditë me shi, në rrebesh të gjithë rrugës nga Tirana në Shkodër. Edhe ditën e dy sportistat tonë, Bruno Kola dhe Alfonso Rashkadoli, krijuan një shkputje që nga Balldreni dhe arritën deri në Shkodër të minë të parë ditë. Dy dhënat e para që ti kur e shikoni edhe aty në finish, dy dhënat e para pa diskutueshme. Etapa dytë ishte e karakterit malor, Shkodër-Puk Shkodër. Federata Shqiptare e Ciklizmit e pa u të arsyeshme që ti bëjnë në gjitha disiplinat bashk, kadet, junior, elit, pa se këndajtë dhe na ishin i pak si kundëra me këtë ide se të garojnë një 16 vjeç që kanë na me një 30 vjeç, 27 vjeç, është pak e vështirë. Po me gjitha të reja, këshu e pa në të arsyeshme të federatës, po fundi të regojë si ciklistat to janë shumë më të përgatitur se shumë nga ato tjere që garojnë me ciklistat e rritur. E këtë të gjëra të regojë dhe malorja në nëzitjet për në puk, në realizumë një shkutje gogja të mirë, komplet ekipi jonë me 5 sportistat kërësor, ishte në rëtë partë që u njëtë në të lartë. Edhe pa vëgurit që në këthim për Shkodër, në ishim grupi par ishte 80, në rëtë 8, 6 ishën Vllaznisë. Një Apollonis edhe një Teutës. Kjo etapë mbyllën e finish në sisi zakonisht që mbyllën Barruc, u arrit të fitohet përsëri nga Bruno Kola, nga qeklisti talentuar i Vllaznis, dhe në dytë një Ajana Lia i Teutës, dhe në të tretë përsëri Klip Desancani i Vllaznis. Kërkohë gjyri edhe një problem që dolin për vetë faktin një qeklist italian në gara që humbi jetën dhe majt një zi në gjithë stadiumet e futbolit në Italit. Tu nuk ka ndodhur kjo, por shikoni, pikër ishtë njerës civil që mund të kishtë edhe aksident, kur dihet që një garë ciklistike së pari e sigurimi jetës e ciklizme. Sigurimi është mosa do mëzdoshme pa policin këto, po në ena vetë pak si.
Populli jo të centru mirë, si ju thonë, kur shes në gjithë botën ku ka një sprint, ka një finish, ka një mbrojtje që klistash 2-3 kilometrat e fundit izolohen komplet, totalisht, që për mos ndodhin aksidente, kështu janë, por këtu janë shumë shumë vështira të realizohen. Mënohen edhe na pat me një aksident me garën, e parë si zhvillon. Ja, më shikoni momenti kur ky del kundra ciclistëve, shive në anë të kundërt kjo biciklet. Po, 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 po. Janë gjana si në synë ju në mësu tash me këtë gjana, po të pa gara në komtare, të pa në organizimit atje, do gjana lejmë shumë për dëshurën. Po fati, dhe sot s'kena pas një problem në e gjallëse. Janë shumë të rëzikës, aty shkon shpecia dhe 70 km në orë, është shumë rëzikëshme. Nardi, premtojnë të ciklista, ka fjallën për Brunon, Alfonsin, Astritin, Edisonin, Gjonin, Gjergjin, e kështu me ratë, për të ngjitur në editën e ciklizmit shqiptar, balkanik, evropian. Po bëhet viti 4 në që na kena rehap editën e ciklizmit të Shkodër. E tham me bindjen e plot, i kena kriju një bërtham shumë të mirë, i garantoj një të armët sigurët për ciklizmin e Vllaznisë dhe ciklizmin e komplet e kombëtare shqiptare. Është një bazë, taman, me gojën plot talenta. Dhe kjo mund bëhet gjithnjë duke qenë në klubin shumë sportesh, apo duke qenë privat total, privatizim. Se tema e sot, e shikoni në ekran të gjithë ata që na ndjekin, të gjithë e pranojnë, por sa e nisin ta zbatojnë këtë privatizim? Që nga njerë kuptohet thjesht vetëm me futbollin, që për mua është gabim. Aktualisht, na jena dvarën të klubit Vllaznia të bashkia e Shkodrës, që pandimin e këtyre na jena të falimentum direkt. Në përbëndimin të më parë, kuadri ligjor, ligji sponsorizimi, është e vështirë të privatizohen ekipet. Falenderoj Nardi, kalojmë për një herë me regjia të futbolli, gati Endri, kategoria superiore, u luet java e 30, ku arritën këto rezultate? Laçi Skënderbeu 1-5. Korabi luftetari 0-4, Flamurtari Vllaznia 2-0, Partizani Teuta 5-1 dhe Kuksi Tirana 4-1. Dy ekstremet, Krepi u hapën portat. Ti ke pas neshje, po këto që pam, 5-1, 4-0, u hapën portat. Që vepira shumë e lehtë me fol, po në shofë si gjitha kryesuset kanë fitu. Dhe gara dhe tjenë deri në fund. Okej, okay. Malvin? Ja, që përdoj Shëmbulla, formën e mirë që përgallojnë ekipet kryesuese dhe normalisht sa më shumë gole që të bëhen, aq më spektakël besoj që do të dorën deri në fund. Nga këto rezultate, Endri, renditja në superiore mbas javës së 30 është. Kryeson Kuksi me 62 pikë, e ndjekur nga Partizani po me 62, Skënderbeu 3 pikë më pak me 59 pikë, Luftetari 39, Vllaznia në vendin e 5 37, Tirana 32, Teuta 32, Flamurtari 31, Laçi 29 dhe mbyll Korabi me 12 pikë. Krepi shikoj që tre moskëtierë janë në garë për titull. Luftetari, Vllaznia, pse jo dhe Tirana dhe Teuta, po dhe Flamurtari mund të jenë për vendin e katërt, por mund të jenë për t'ju bashkuar Laçit edhe Korabit? Luftetari në Vllaznia e shoh vetëm për vendin e katërt, Piro, kurse tre ekipet e para i shoh për titull kampion. Malvin? Po ashtu si për sa Krepi jetën gjallë. Me lëhun, por ma afer dhe me 4 shëf Vllaznin. Si do të luhet java e 31 kur kemi një derbi i kryeqytetit që fillon ditën e premte pikërisht takimi Tirana-Partizanin dhe sa Vllaznia jon do të luhet ditën e shtun. Për balde do t'jenë. Tirana-Partizani, derbi i kryeqytetit, Vllaznia-Korabi, Kuksi-Laçi, Luftetari-Skënderbeu dhe Teuta-Flamurtari, një derbi për mbijetesë. Kalojmë te futbolli i femrave, është luajtur java e 16, rezultatet kanë qenë. Vllaznia vazhdon serinë fitore me një rezultat të pasur 2-0 kundër Apolonisë. Kino Studio me një rezultat shumë të thellë kundër Dodrit 30-0. Dajti Akademia Ajax 2-4, Skënderbeu Teuta 0-0, Juba Ndanja Tirana 3-2. Adrian Mikopulli, kjo 30-0 është në qoftë seti nuk përfundon me 25. Po përfundon me shtesë me 30 e besueshme? Jo, shikoj interesante. Shumë interesante. Wendy, pikërisht janë shënuar shumë gola, një nga ato skuadra që shënon jeni dhe ju. Është merit e sulmit, dobësi e mbrojtjes, apo papësi e portiereve? Dobësi e kundërshtarit, e krejt ekipit.
Fituat 2-0 në ndeshjen e fundit, ku ju e siguruat titull i kampion 2 javë para se të përfundoj kampionati. Unë djetë, kënaqshëm? Normalisht, titull i 4 kampion si ekipi Vllaznisë dhe 3 tjerë me ekipin Adës. Gjithmonë e në triumfus ekipi jonë. Një 2-0 dhe 2 javë para përfundimit kampionatit nuk është pak. E lidhim gjithë një me 2, Wendy, 2-0, 2 javë para kampionatit, titulli i 4, dyshi në fuqi 2, bëhemi gati për shumë të tjerat, ka lidhje këtë dyshi? Ndoshta është çështje fati, rastësi. Do jetë e parë që do kaloni në ligën e kampionëve, që të kaloni grupin para eliminator për të futur pastaj në xhiron e Ligës së Kampionëve, ashtu siç arriti Skënderbeu për meshkuj Kuksi, tani edhe Vllaznia juaj, apo jo? Po, shpresojmë. Kalojmë te renditja formale është kjo. Mbas javës së 16 renditja është Kryeson Vllaznia me pikë të plota 48, Ndjeka Polonia 38 pikë, Kinostudio 35, Akademia Ekstrete 1, Teuta 23, Jubandania 22, Tirana ose 20, Skënderbeu 10. Dajti 6 në vendin e 9 dhe mbyll vëdor dhe me vetëm 1 pikë në vendin e 10. Wendy, rolin e opinionistës tani për futbollin për femra, shikojmë që ju jeni pa kapshme. Vajzat e Lazer Matis, pikërisht fillon të shpije vetë, aty fillon trajnimi, i cili jep gjithçka edhe nga buxheti familjar për t'ju bërë një skuadër ashtu si qeni. Ndërsa vendi i 2 dhe i 3 është ndërmjet të Apolonis dhe Kino Studios. Besoj se Apolonia ka treguar që është një ekip me këmbë në tokë, stërvitet mirë dhe ka objektivet e saj sikur se neve. Është një ekip në rritje. Nuk mund të them që tani më ka akoma vajzat e vogla, por vetë rezultatet e tyre me neve tregojnë veten. Nga njërë media frynë shumë, por shumë aqë në studio vajzat u frynë kaq shumë sa do duket sikur ju do ju konkuronte në mënyrë të denjë, por në fakt kundërshtarja më e mirë sipas jush është janë vajzat e tjerit. Po. Dërsa vajzat e Kino Studios nuk mund të mohoj meritën e tyre, aftësitë e tyre, por gjithsesi loja dhe rezultatet kanë treguar veten. Në jetë të vetëm një gol nga 100 sa gole që keni bërë, ja kanë bërë vajzat e Kino Studios. Po, është rastësi në fakt, do thoja që ishte gabimi portierës, por nuk mund të vëm faj, fundi loja është golet për të pësuar dhe për të bërë janë. Pse ka që egoiste vajzat e Lazer Matis, që vetëm shënojnë dhe nuk duan të pësojnë? Po, për deri sa këtu nuk kemi rival në thojza se gjithkush do që të rivalizoj ekipin kampion. Neve duam të kemi objektiva të paktën këto. Pastaj për më lartë të shohim që të bëjmë për më mirë. Dhe mbyllim me përballjet e javës së 17 për futbollin e femrave, ku do të kemi përballjet. Akademia Ajax Kino Studio, Rëdor Skënderbeu, Teuta Vllaznia, Apolonia Tiranasë dhe Dajti Jubandania. Kalojmë te kategori e parë, java e 25 solli rezultate interesante për grupin e parë, ku luhet për titull, por dhe për grupin përmbietes. Për grupin e parë për titull, Shënkolli Kamza 0-0, Burreli Beslida 0-1, ndërsa Zeni ka qenë pushim. Ndërsa grupin mbietesës, ka njohur fitore Tërbuni 1-0 kundër Kastriotit, Ilirija gjithashtu kundër Besës 1-0, ndërsa Mamurasi ka qenë pushim. Renditja mbas këtyre rezultateve është për grupin për kampion kryeson Kamza me 36 pikë në kohë të barabartë me Beslidhjen, 36 po ashtu. Ezeni 22, Borreli 17 dhe Shënkolli 5. Përmbietes? Përmbietes kryeson Besa 19 pikë, ndjekur nga Ilirija po 19, Kastrioti 17, Tërbuni 14 dhe Mamurasi 11 pikë. Java e ardhshme e 16-ta do të vëri përballë. Për grupin kampion Ezeni Kamza, Borreli Shënkolli, Beslidhja Lezhës do jetë pushim. Ndërsa për grupin e mbietesës, Mamurasi Ilirija, Besa Tërbuni dhe Kastrioti do jetë pushim. Kreshnik Krepi, të ndalemi pak të dyshja për titull për të hyrë në superiore ndërmjet Kamzës dhe Beslidhjes. Mund të flasë për Kamzën ma shumë nga si jam vetë si drejtoj teknikë, si kam kendë me thënë pjesë skuadrës dhe kina formuat skuadrë që realiteti asë janë në vendin e parë,
që nga fillimi i kampionatit. Bile kjo formula, dhe me thani ka prej shpun, se ka kanë 12 pik para dhe një dytë. Por, momentalisht janë në pik barabarta, por unë du të them se nuk ka rëndësi java me kellet kam za këtë javë, gjë gjë du të vendoset një javën e fundit, si du të presin ekipin e Besijës shpinë e vetë. Ndërsa për mbjetes, ku ju jeni 3-1 të tërbuni? Përsa i përket ekipit tërbunit, dhe me thonë, e kina po dhe janë edhe statistikat, që jam marë skuadra në 14 javë me 6 pik. Aktualisht, kina kalu vendin e parafundit, dhe me thonë, jena në vendin e parafundit, kina në zonën e playoffit. Edhe ne nuk në interesën në ushtar shumë, me hup shumë energji në nëshin me kavojen, epse presim vendin e fundit, një avën direkte, dhe me thonë, mësë kësa javë, në shpin tonë, në puk. Dhe gjithçka mund të ndodhi? Normalisht, janë 90 minuta më lujt, bile është një ndeshje shumë e vështirë, sepse Mamurësi ka një president me shumë eksperiencë kategorinë e parë dhe xhoxha do t'ja lënë në fus. Nga një rendri edhe në këtë kategori, ashtu edhe si më ulët, fillojnë e tiren, për shembull, është goditur presidenti Kamzës, e tjetri kalon në indiferencë, thotë ai është mafioz, e tjera, e tjera. Nga njerë media, në vënd që të edukoj, fillon që edukim, thjesht një vënd, që në futbol, nda që kam të apo beslidhja, nuk është kulmi futbolit dhe nuk është kulmi i rënjes të këta krepi, që Mamurësi fitoj në puk. Pa tjetër që po duhet pranua çdo rezultat, po nuk mendoj se ndikon media në që edukimin e sportistëve ose të publikut. Janë vetë aktorët të futbolit që shprehen atë mënyrë dhe tregojnë kulturën dhe kapacitetin e tyre. Malvin, po kush e bën këtë se një president po nuk doli në media, nuk kalon dot? Media e kalon këtë thënie të presidentit, gojë mbas goje. Ndoshta media e fryn pak problemin që mund të jetë, por ama unë jam gredi sigurt, jam atë që thet Endri, që aktorët janë ato që e bojnë problemin ose që është e vështirë në atë kategori, po flasim për kategorinë e parë, që të paranohet hupja gjithë secili don me triumfu, por nuk mund të triumfojnë gjithë secili, kjo është problemi. Adrian, në këtë rast media? Unë më dhejnë që media janë unë ka, do t'i fyrë një fjetë gjanat, sepse përban lejmë. Ku përban lejmë, praktikisht media duhet me dalë, dhe sigurisht edhe mund kene një pjesë të egzegjerimit, po me gjithë atë, ma fart janë ato që kryojnë pra sportistat. Ok, kalojmë të U17-a në javën e 23 rezultatet kanë qënë. Olimpik, Porto, 1-0, Laçi, Kuksi, nësa duke nuk është zhvilluar, Tirana Partizani derbi 2-1, Akademia Shkëndija Tiranës 3-4, Vllaznia është ndalur një hap fazë në barazim 2-2 me Internacional. Dhe renditja mbas sa jave është? Kryeson Tirana me 56 pike, ndjekur nga Akademia 49, Vllaznia 46 në vendin e 3, Shkëndija Tiranës po 46 në vendin e 4, Internacional 20 në vendin e 5, Partizani 26, Kuksi 24, Porto 13, Laçi 11 dhe mbyllë Olimpik me 10 pike. Përballjet në javën e 24 do të jenë Vllaznia Olimpik, Internacional Akademia, Shkëndija Tiranës, Tirana, Partizani Laçi dhe Kuksi Porto. Për U19-ën rezultatet e javës kanë qenë Kuksi Porto 2-0, Internacional Akademia 3-0, Partizani Laçi 5-0, Vllaznia një superfitore 6-0 kundër Brians, Shkëndija Tiranës 4-0. Renditja mbas këtyre rezultateve për U19-ën është? Kryeson Vllaznia vetëm 55 pikë, e ndjekur nga Partizani 52, Tirana 51, Shkëndija Tiranës 38, Laçi 25, Internacional 23, Porto 22, Brians 21, Kuksi 20 dhe mbyll Akademia 19 pikë. Dhe përballjet në javën e ardhshme do të jenë? Tirana Kuksi, Shkëndija Tiranës Vllaznia, Brians Partizani, Laçi Internacional dhe Akademia Porto. E mbylli me informacionin për kategorinë e dytë, gjithë në vëzhgimin e Sababizit të madh, që ka qenë gjatë gjithë sezonin në ekranin ton, në javën e 23 rezultatet kanë qenë. Kategoria e dytë. Partizani B, Vllaznia B, 0-1. Kuksi B, Luzi United, 3-1. Ada, Kevitan, 2-2. Tirana B, Internacional 2-3, Ignatia 4, Gramshi 0, Veliciko 0, Albetrol 2, Vora ka qenë pushim. Renditja është? Ignatia kërëson me 51 pik, me sa dion, jo 31. Po, është gabimi jonë? Vllaznia B, 27, Albetrol 20, Vora 39, Partizani B, 37 pik, Tirana B, 31, Kuksi B, 29,
Gamshi 25, Luz United 22, Veleciku 20, International 15, Oda 15 dhe ku Kevitan 2 pik në vendin e fundit. Krepit e një fëmijë këtë kategori, Ada nuk arriti të fitonte pikërisht me Kevitani në fundit dhe arriti barazimin në minutën e 90 ose më sakt, në atë minutë që arriti edhe Barcelonat mundi Reali. 2 minuta u shtuan dhe aty, 2 minuta tha Wendy, dyshi po na del shumë sot. Pikërisht në minutën e dytë shtes, Kevitani barazon me Adën. Ada do të më përgjigjë si marr pjesë. Kjo është kryesoja, sepse normalisht ka një klub si janë këtë kategori, po në kategori të parë ka paktën 3-4 vjeçare në fundit që ka ekzistuar thjesht formalisht, edhe mohet me shumë sakrifica. Jam në këtë kategori ku vlen më përgjigjë gjithë ato djemë që shkojnë më stërvit, trajneri, stafet që janë në krye skuadrës. Okay. Malvin Egnatia tashmë është skuadra që ka siguruar, po do të jetë vllaznia B e jona që lufton në play-off për të shpresuar që të hyjë në kategorinë e parë sezonin arshëm. Normalisht që Egnatia ka dal, por unë besoj që edhe vllaznia B në play-off, pse jo, besoj që mund dal në kategorinë e parë. Atëherë përballja në këtë kategori javën e ardhshme do të jetë e tillë. Gramshi Tirana B, International Ado, Kevitan Kuksi B, Luz United Partizani B, Vaznia B, Veleciku, Alpetol Vora, ndërsa Gnata do e pushim. Ky është momenti i publicitetit ton, për të kaluar pastaj të futbolli i femrave, ku Endi do kaloj prier me shpeci nga studio, do shkoj të stadiumi modern, për e parë në fund arritit luan të stadium Vaznia Kapione, ku të qikojmë një gol të shënuar presaj, për diskutuar për këtë futboll të femnave, pa humbur kohë për futbollin e madh të vllaznisë. Publicitet. Dhe Wendy, filloj me ju, po pikërisht le të ndjekim nga regjia, pikërisht u luajt në stadiumin Loro Boriçi modern evropian, vajzat e vllaznisë, ky është momenti i golit të shënuar nga Wendy që është sot në studio. Komento vetëm tënde, Wendy. Një tonë brenda zonës, atë bishtalecin, ka i bishtalecin dallova në fakt. Ishte i regjistruar shumë lart. Dhe bët golin e parë, Wendy, nda një apornie që deri tani rezistonte. Që mbetin në zonë, isha më shkath të godit si e topin, ndërkohë që ata tentonin të nxjernin. Dhe po që këtë golin e dytë, ky është goli parë, regjia e përsërit, u gëzuat, për te goli dytë nuk u gëzuat, Wendy. Te goli dytë, megjithëse ai ishte një super gol me të majtën. Jo, në fakt këtë e ka akorduar arbitri sikurse ishte. Nuk e dha gol, është një. Po ju fitua 2-0. Ky nuk është goli. Okej. Okay. Pretendoi për një faull në zonë, ndërkohë që un sapo ngrita këmbën. Por e tërhoqa vetën, në fakt. Se di. Nuk ishte fal. Ka keni zgjedhur Wendy numrin 9 mba në shpinë. Numri 9. Numrin 8 në fakt. 8. Po. 9, 10 janë tre numra që pëlqejnë. Nuk e di, rastësisht është numri i parë që kam pas që në fillim, kështu që preferoj ta mbaj gjithmonë. Nuk do e ndryshosh? Nuk e di, të shohim. Në kombëtar kam numrin 9, kështu që këto dy numra pse jo ti mbajmë. Do mund të ngatrova tash. Po se numri 9, por nuk ju pash në ato finale të madhe kur vajzat ju dhe vajzat Megi dhe me shoqe arritën të kualifikoheshit në para eliminatore dhe më 25 prill lidhet shorti. Në fakt ishte hera parë një pjesëmarrje zyrtare me ekipin A. Prandaj nuk e di, ishte vendosja e trajnerit. Fundi un gjithnjë vazhdon të modeste Adrian, këtu do të jenë sportistët modeste. Sot ishin në Tiranë. Pse ishin në Tiranë sot? Kishim një një seminar me dy ish futbolliste amerikane. Një seminar thjesht ku ishim mes pyetjeve dhe shpjegimeve tyre. Unë di që në Shkodër për shembull amerikanët nuk kanë qenë të suksesshëm në basketboll, se është mundur basketbolli. Tani pas ka dhe futbolliste amerikane. Po, ish futbolliste kombëtare amerikane. Kan ardhur dhe po. Është një leksion i mirë që përfitoni për tyre. Po. Si është familja e vllaznisë kur thash a
ai që strategu është Lazar Matin që ka krijuar këtë ekip, por ka një harmoni të jashtëzakonshme për arsye se ju nuk jeni gjitha nga Shkodra. Po, faktikisht harmonia në grup, vetë grupi shumë harmonik, tregon që ja dalim, të kemi rezultate dhe kemi sa më mirë me njëra tjetrën. Do të urojmë me gjithë zemër suksese për të kaluar te Malvini, kur pikërisht ky amator i skuadrave të Akademisë Ajax, tashmë ka bërë hapin e madh. U17-a është futur pothuajse zonën e arshëm në superiore, po ç'po ndodh me U19-ën? Piro, të flasim për U17-ën nuk përbën më lajm në gjitjen e superiore, sepse prej javës parë deri në javën e fundit të fazës dytë janë në vendin e parë që u heqin tabelën e klasifikimit me një golevarash realisht është i admirueshëm, i mrekullueshëm, diku te 56 me 4 më duket, 16 javë 15 fitore i barazim. E njëjta gjë është edhe për U19-ën, po ndoshta aty i bie që të kanë rivalitet, i fije më i madh. Javën e fundit të fazës së dytë janë gjithë në vendin e parë, por me golevarash. Janë tre ekipe me pikë njëjta. AS-ja është Shkëndija Tiranës B, është edhe Kamza. Por na besojmë që edhe nëse kampionati marrën në këtë moment që normalisht në fillim na kena marrë informacioni për federatët që kampionati do të jenë me dy faza, por kena marrë një njoftim së fundit që mund të kena një fazë të rejtë, janë në pritje, por nëse kampionati marrën në këtë moment të dy ekipet e AS-s, si U17-a, si U19-a janë në Super League vitin që vjen. Gjithmonë flasim nëse kampionati marrën në këtë momente. Tema, Endri, është të gjithë pranojnë, përsa e nisi të zbatojnë privatizimin, kur në fakt, u Endi Muja, me Lazar Matin, vetëm Ermin e ka Vllaznia është ekip komplet privat, me gjithë se ka stemën e Vllaznis. Po kështu Akademia Ajax, po kështu kemi dhe ekipet e bashkis, u 17-ën, u 19-ën, volebolin, ciklizmin, e tjera, dhe futbolin e kemi. Si realizohet, si është dallimi i Malvin, për shkak nga ekipi juaj, kur sezonin e ardhshëm do përballeni me kolegët tuaj të Akademisë Vllaznia e me tjerë? Ne nuk e kena bë prov që tina në varësi, unë besoj që me privat shumë gjana mund të ecin më mirë, sepse privati gjithmonë kërkon që të arrinë më të mirën. Ndoshta të kenë në varësi të bashkisë, po e them që mundet që të kenë probleme, por ama një privat gjithmonë kërkon më të mirën rrallë parë për vete. Kreshnik Tërbuni u lind si privat, tani ka kaluar te bashkia dhe tani çdo rezultat ti privat ke fund fundit e merr përsipër ai përfaqësuesi i bashkisë, thotë ne po bëjmë gjithçka e tjera. Duhet ky privatizim të bëhet real dhe vetëm fjalë. Duhet për shumë arsye, Piero, se e përmend me Tërbunin, po Tërbuni jam edhe 3 javë dhe mbrapa nuk jam moti Tërbuni, po thash vetëm i diçka me Tërbunin. A ne ishte vështirë me Mamurasin? Pse? Ka një president me shumë eksperiencë. Pra bashkia dhe privati? Dhe me thonë, që se ke një president, je shumë më afër çdo problemit, si ka futbolli shqiptar, si ka çdo sport, si ka çdo problematik në Shqipni. Edhe thjesht kjo privatizimi, dhe me thonë, se përmene edhe shumë sportin, edhe sportet tjera, dhe me thonë, kolektive, individuale, si janë, ka të bënë shumë edhe me interesat si tjepa i sport. Edhe për njëtë futbolli është shumë masiv, se ka shumë interesa. Nuk ka në është një president, shumë interesa, me shku me privatizu një klub volejbolit, një klub ciklizmit, flasim gjithmonë për faktorët, se ai sport tjep, dhe me thonë, efekt të biznesit Shqipni. Kurse, për rasin tonë, në rasin konkret, si i dje këtë gjë personit që është në Shkodër, është, dhe me thonë, klubi Vllaznia. Si të është 5 vjetë, e kam thonë edhe rithëm, vetëm probleme ka. Në është ashtë i vetëmi vitë, se me një staf, dhe me thanë, në kryë, si trajnjeri bashkë me persona, si anë për gjecë, se e kanë zhjithë shumë shpetë këtë qëndërimin ka duri, pa më rësi se matematikisht, ala nuk ashtë i zhjithën, po na pretendojmë se a zhjithë. Por një president të duhet me kenë në kryë të klubit futbolit Vllaznia. Se kush do t'jen kë, do t'ja lojmë kosë. Kush, si mund fillojmë, se ashtë, dhe me thanë, gjithë dojnë, po sa mere me këtë punë. Nuk mund t'a fillojmë na, do t'a fillojnë instancët që janë për këtë punë. Endri ka bërë bulje edhe në Shkodër dhe këtë, për shkak të presim ligjin, po ka dalë dhe një shumë e madhe, mbi 1 miliard e sa lek. 1 miliard e gjys. Klubit Vllaznia kur nuk është kampion, nuk është në ligën e kampionëve, dhe kur ciklistët vojnë,
po kështu edhe sportet e tjera. Nuk është kampion, si e prite këtë? Por kjo shifër, duke parë për çdo sezon që po rriten shifrat, kjo shifër na garanton vetëm qëndrimin në superiore. Duhet rriten akoma më tepër, duhet vinë një person në krye që të jetë zoti i kësaj vazhdimje. Bashkia ka probleme të tjera për mendimin tim, të merret me administrimin e qytetit, me rrugët, me drejtat njëra tjetra. Jo se këtë sezon ka dështuar bashkia, absolutisht, jam shumë dakord me profesor Krepin që ky është sezoni më pozitiv që kur është larguar presidenca fundit e zotit Fushaj, por mendoj se do ishte me privat edhe një lojtar cilësor afrohet shumë më lehtë se sa me bashki. Një lojtar klasik. Por Malvin kontrolli ka nxjerrur probleme, bile deri në ultimatume, është keq kuptuar, ne kemi tentuar të marrim dhe njerëz të ftuar për të na sqaruar, do ta bëjmë të javët e ardhshme. Pikërisht koka e Luanit kontrolli auditi po ka gjatë shumë probleme, por na shpresojmë që mos tjenë aq probleme sa kanë lexuar media, sepse unë hala nuk kam një diçka konkretisht që personat përgjith kanë thënë janë apo nuk janë të vërteta ata që realisht kanë një media ose që kanë lexuar në shtypin e shkrum. Unë uroj e shpresoj që të mos jenë të vërteta, sepse normalisht që bashkia është viti parë si e theksu në parafolësi që ka bo një besoj një menaxhim shumë mirë, një punë shumë mirë këtë vit, por realisht a thu mundet që të vazhdojnë për i vitit në vind të bëjnë këtë menaxhim, pra ashtë shumë e fështirë, nëse një privat nuk mërë si e tha dhe kështi përsër Krepi, që tha a shumë rëndësishme që një privat le t'i dalin balë punëve, pra. Malvin, ti nuk e beson shtypin kur del, sepse kjo është audit, nuk është hartim, nuk është diktim, unë nuk është romantizëm, po janë pikat e auditit që kanë dhirë. Shpresoj që të mos jenë ashtu, sepse disa herë apo pyetja personave përgjithëse edhe përderisa nuk kanë prononcuar. Dhe po them unë sikur ti je të vërteta, ti si do reagosh? E por nuk jam personi përgjithë që të reagoj. Jo, si në kashin këti shëmullit, që në qëse ndodhin këto, dhe do tjetë privatizim, se nga një në e kishë kuptojnë, për shumë, që privatizim është vetëm për futbolin, dhe për futbolin japim maksimumin, nuk thot njëri për voleybolin, për ciklizmin, basketbolin, për thurë se gjusën privat është e tjera. Ky ligji, që pritët të dali, do t'i regulloj këto, do t'i shëshoj. Po, besoj që ka për t'jenë të mirë, në shërbim, të futbolit, unë besoj që do t'i shëshojnë këto probleme, sepse nëse ky ligj është privati, do t'jenë ma pranë marrjes klubeve të futbolit, jo vetëm të vllazni, sepse nuk është vetëm vllaznia me këtë problem, ka disa klube në Shqipni që kanë probleme, në shta por ama na pregum vetëm vllazni, sepse vllaznia është ajo që na dhe ma fart. Por na urojmë që ti një privat se na përmendin shpesh, por se dina realisht ka një privat që kërkon me marrë vllaznin, por gjithmonë po flasim për këtë privatin anonim që kalojnë privat, por a ka privat që kërkon vllaznin. Leonard, pse nuk për shembull kalohet në hapat konkrete, por ne kemi thënë gjatë gjithë javëve, duke filluar nga ditët e para të këtij viti, që do ndodhi para apo mbas zgjedhjeve, tani diskutohen dhe zgjedhjet kur do bëhen, do imagjino privatizimin. Zgjedhje, ky ligj i sportit, pametat universitare të dikasteve për kocë, disa herë është para zgjedhjeve, është përmend, do të bëhet, do të transformohet, do të ashtu aktualisht dhe i sot, a las kena po ati shka konkrete. Krepi është fundi botës si kur e vlasnije të bjeje nga kategoria, si që rasti Partizanit, si rasti i Tiranës dikur, e tjere, e tjere. Nuk është fundi botës për të rinvitur në strukturat për të parë së një taban me beton edhe për të ndërtuar godina. Futbol, normalisht e gjithë gjithë është e paparashikueshme deri në momentin e fundit, por puna privatizimit duhet me e thanë tre që më piru, jam e folë dhe me thanë me dorëca. Këta së dojnë me privatizu. Ka shumë persona si dojnë me marë vazin, po nuk dojnë, se për që e din vetë. Dhe shpes vjetë njëtat mua betën, jina folë njëtit personat qytetit, personat që janë, dhe me thanë, në punë të akademia vaznia, personat që janë, me konë punë të vaznia, si sot edhe nuk janë, si kanë haqju dhe shumë kohë, kanë haqju dhe në ushta, edhe shumë, kanë lënë edhe shumë punë të vetë apo këj, personat që kanë punu dhe më partë i vaznia, kër vaznia ka kënë të rrë për i kadurit dhe kanë pështu, ashtu si dhe personat që janë sot i vaznia, si kanë vu shpatu atë punë, si në ushta, kanë kalu, ja vetu me bërë një pozicion si kanë, po dhe 5 pozicion e tjera, dhe me thonë, vaznia duhet mu privatizu, po këta nuk dojnë, sepse nuk e dyon, e din atë asion bashki,
Se din tifozeria, se din asilo specialistit, se na ina specialista për specialitetin e futbolit, për 90 minutin, për problematikat që i den fusha menaxhimit, vetëm tekniko taktike, fizike, po jo specialista për me privatizu një klub. Ata që i kanë dorë me privatizu klubin, duhet me gjarë asetet, duhet me pasa problematika i kanë gjarë financat, që ja shumë, që ja shumë, a dhe mund paguet i tatim taksat vetë mjët, sepse ja shumë e trashigume nga bashkia në vite, ja këtë vit i bashkis, me sa i natin formum, pra gjogja mjët, por se sa dojnë, kja problemi t'yne. E thamë dhe këtë si, në qohë se nuk fillohen ta procedura në është qysh nesër, po me kanë shumë vonë, se nuk kanë kohë më marrë me këta punë, kanë më marrë, kanë të marrë me punë tjera. Parsi nesër. Kanë të marrë me gërmullime, me gjona tjera, jam me futbol. Nuk e dim, a nuk duan, apo nuk është afruar një person serios të këvazinja si që duhet që të vërë themelet një herë mjërë. Sepse u afrua për e dy sezonës një kompani fantazm, totalisht fantazm, gja s'po që u menduar do privatizohet, do shkonte paralel me bashkin, totalisht dështim. Totalisht dështim, ne u gëzuam kur erdhi në fillim, jo do vinte Soza, jo do vinte lojtari nga Palermo, jo ai, jo kë. Dështoi e mori situatën Vazinja me sakt Armir Grima që e shpëtoi Vazinja atë sezon. Me sakt, nuk duhet i bëj lavdë askuj, por ai e shpëtoi. Tjetra duhet të them edhe presidenti Xhiçi kur u ofrua vendosi disa kushte që ai ofroi vetëm 500 milion lek do hidhte të vjetra. Do hedhi unë tha 500 milion lek, bashkia të hedhi 600 milion lek, nuk ranë dakord. Pra një person i përsosur perfekt me regula, me ligje, me financa, me projekt, ende nuk është afruar të këvaznia si pas dijeve që ka mund. Duhet me gjera setet, pra sa vlenë kë klub. Pa tjede si gjë klub në bëtë që e blenë, Milanin e blenën, Interin e blenën, gjë klub e pa në blenë. Pa fund për të shqitur, pra, kush është Milanin? Gjë skuadër, ven ata, dhe me thonë, ata si janë në adapt për atë punë, në qëse e kishë si një aksionire e falimentonë, e banë shuqatë. Ba një kontrat me i presidenc 3-4 vjetë, më shritu halë pa i milion euro e të dalë më në para fundit, halë 400.000 euro e të menagjojnë i president. Si ka kanë, ose privatizohet ta blenë, po nuk blenë kush vaznin 30 milion euro. Po nuk është blenë vaznin 30 milion euro. A dhe në qo se blenë vaznia, janë shumë persona, si në vitë e kojnë halë pare në klub vaznia, dhe normalisht si blesojnë ata kuota si kojnë halë, Malvin, dalin vlerat e aseteve. Gjithë një flitet, kush do lindi, a ka lindur, a s'ka lindur a i që do të marri. Këtu ka biznesmen, nuk po theme emra tani për i zvërtetës, që kanë dhënë shëmbuj, por biznes do të thot edhe ndërkomtarë, se që janë kinezët që po sulmojnë ekonomi, po sulmojnë klubet e Europës e të tjera. Pra, kërkesa, ajo që tha Krepi sot që është lajmë, duan apo nuk e duan privatizimin të përpysun pashtyp? Unë besoj që duan, sëpse kryetarja ka dalë disa herë dhe ka thënë e shpresojmë që... Tjetër është flasës, tjetër është veprosh. Por dhe sa thetë personi përgjithës që realisht ose konkretisht është presidentja klubit edhe ka thënë që na kërkojmë që klubi ose shpresojmë që klubi të privatizohet shumë shpejt, atëherë kush mund ta thonë tjetër që don apo nuk don që të privatizohet klubi? Për dhe i sa personi përgjithë sa the direkt. Do të diskutojmë vazhdimisht dhe i sa të arrim të e fjallë a privatizim. Për dhe i sa të arrim, bëjës një limit e kohë se unë i ve objektiv vedit. Aja a kryetarë bashkijet, dalin pra tifozëri shkodrane, pra specialistëve, pra njerëzve si kanë darë djerës për bluzën e vazis, thujnë, unë jam kryetarë bashkijet i këtë mandat 4 vjeqarë. 3 vjetë kohë du për me mlanë, për me privatizu klubin vaznja. Ja du, për kur dhe të bajë. Do të bëhet 4 vjeçarin si do të amorin një kryetore bashkijet në është akja ose i tjetër. Si ka kaluaj kryetore i 4 vjetë dhe më përshme. Dhe më thënë, në qëse dënë me e bëhë një diçka, dhe një limit vedit. Ka që shkoj dhe vedit, ka që do të arri. E për ishte privatit e privatit, nuk ishte shteti, nuk ishte bashkija, për ishte personali që e kalorë në bukës në atërisë me gjitha. Do vazhdim të diskutojmë vazhdimisht. Kalim të volejbolli. Çfarë ndodhi në Durrës? Ingri ishte drejtori Adrian Mikopullit, i cili thash është trajner profesionist. Ai së bashku me Ferdinand Bardelin, së bashku me Pat Prindër, por me një kolektiv të jashtëzakonshëm që i provova të gjitha, gëzimin, edhe i dërimin, edhe lotët. Kur arbitrat i bën me ile vajzave të Llaznisë, por ishte Armela me Stelen, Netën, Izabelen, Irisin, Lejdën, që unë imësova
dhe ja përcjell pikërisht edhe kolegëve të mi që më tepër njohin Mesin kur vraj doli gjaku dhe arriti të bëj golin, por nuk e pan se si qante Armela, si qante Stella, kur në pikën e fundit Adrian Mikopullin. Pyetja ime është konkrete. Ju, pse nuk u nebrikosët asnjëherë? Se kishe vajzën dhe gruan, kishe prindrit, ishe edukator, dhe jo si disa që ishin thjesht trajnerë që ofendonin e tjerë. Më tregu pak të. Praktikisht na Pirroja kena patë dy neshe, në dhe sigurisht unë mundohem për me kenë shumë i qetë neshe. Sigurisht nuk jam ai person në stërvitje, ta sa me sinceritet këtë. Pra kam ndryshimet mbaja. Kjo vjen nështë prej experience teme, jo si trajner, po si sportist ma tepër. Praktikisht na pa me një demonstrim jo kajtë normal nga trajneri i Durrësit, dhe po edhe i Partizanit, sepse ti ishe prezent. Por me të thanë të drejtën nuk mendoj që ke i shërben ekipit, aq më tepër kur jelle me vajza. Sepse na kena jena këtu për me mësu këtë fmi. Pra, praktikisht që të kena na mundësi mi landi që ka ty në fmive. Në qofë se na, që jena në fokusin e këty në fmive, do të bërtasim, do të qojmë zanin, do të marim si të thush ato të këqia që albitat në i dhërun, jo pak pik. Jo pak pik, ishin 7 pik dhërume në 20 final. Që praktikisht ti esh me një ekip ma shumë profesionista, shumë e fështirë me fitu setin final. Kështu që du të thamë këte, ne jena atë persona që duhet demonstrojmë qëtësi edhe mundësisht në mujtë me dhanë një edukat në ekipin e vajzave. Sepse edhe vetë moshë aty në 15-16 vjeqe janë. Kështu që dashe pa dashe, edhe lëtë të tyne ishin shumë të shpejta edhe praktikisht erdhen si rjeloj e loj si edhe ato vetë e kuptune që tu ka një gja që nuk shkon. Sa që disa për i tyne më drejtoshin me sy, që me ba, a kupten, pra nuk dishin ma se si mi dha në zgjidhje. Pra lot erdhen në Pirro, jo vetëm kur marrin neshje, a lot ishin prezent edhe në neshje. Dhe më thanë, kjo ishte gjaja jo normale. Por vura re një mbledhje urgente, pikërisht me Bardelin, me vajza jote jo, vetëm me qikonte, dhe ti ke një përgjegjësi para vajzës tënde, i ulësit, si çdo prind që ulësit para fëmijës, para zbashortis, para disa zonjave, zotrinve që kishin arët, për kishin të pakët. Dhe ndoshta pranije tyre bën që emri i vllaznis nga 10 vetat bubuqiste në të palat, pa fjalë pista. Sigurisht. Kjo mund të jetë një rrugë, Malbin po e filloj me ty, që në qovë se kryetare e bashkisë shkon me familjen, Wendy Lazri me gruan e ka vërtetuar e tjera dhe është ekipi më i edukuar vajzat e Lazri Matis. Ne shtojmë edhe tifozen e kulturuar dhe e kthejmë futbolin në art. Dhe jo në rrugaçëri. Duke menduar rrugaçërinë që ka dhe Evropa. Sa më tepër që familiarizohet, jo vetëm pallati sportit, edhe stadiumi, sa më tepër që shkojnë print, edhe të sportistave, edhe të sportisteve, edhe vetë sportistet që shkojnë e të shikojnë neshet, unë besoj që shumë më tepër do të edukohen edhe tribunat. Jo vetëm tribunat e stadiumit, por ama edhe tribunat e pallatit sportit, sepse na kena pa akte rrugaçëriet edhe në pallatet sportit. Pra, nuk ka vetëm në stadium akte të dhunshme apo rrugaçëriet, pra, edhe në pallatet e sportit lojnat me dorë kena pa shumë probleme. Por ama sa më shumë që të familiarizohet sporti, aq më shërbim ti është, sepse shumë më edukativ kanë për të kenë. Dhe ditë se vëllën ato rrugaç Malvin se janë po këta të futbollit, që mundohen ta prishin pallatin e sportit, sa që prishin ndeshje basketbolli, që luajtë vetëm me policë. Endri, duke filluar me një urdhër moral, jo administrativ, si kur të futbolli femrave të shkoni gjithë vajzat, si kur të lojet me dorë të vinit të gjithë, yret jetë falas, që sportit jetë edukativ, jo vajza e Adrianit, vajza e Piros, po vajzat e këti qytetit, për t'i mësuar kush është Armela, Stella, Neta, Isabela, Irisi, Lejda, që unë i mësova vetëm në takimin e Durrësit. Sa mirë do t'jenë, si kur dhe presidentja e futbolit, Voltan Ademit ishte të lojrat me dorë. Si kur të bëhet këtë edukat, dhe jo të bëhet vetëm për të dukur për fushat. Si me ndonë? Pa tjetë që po duhet transmituar kjo kulturë, sepse do ishte një atmosferë shumë pozitive, jo vetëm në palatin e sportit, por edhe në fushën e futbol, në fushën e bler. Një atmosferë shumë familjare, ku edhe sportistët do ndiheshin
shumë më ngrohtë për të shprehur performancën e tyre. Duhet të ekzistojë një kulturë e tillë në tribuna. Ne nuk duhet jemi pjesëtarë të Europës lindore dhe të marrim shembull shtete si Rumania, Greqia apo Turqia, ku akte vandalizme zonë vend çdo javë. Ne duhet jemi shembull, të marrim shembull Anglinë ku çdo stadium, çdo eveniment kthehet në festë, çdo eveniment sportiv kthehet në festë. Dhe është momenti, le të më korrigjoj Wendy Muja, ku Lazër Matia dënoi futbollistën më të mirë në fjerë që mund të rrezikonte, Megin, për një sjellje shumë ordinere, shumë që e dënoi dhe mund të dënoshe, se vetëm kështu vajzat Wendy, Megi, vajzat e Lazër Matia kanë arritur në të stat që është sot. Nga që kjo disiplinë ekziston të kjo ekip ka sukseset e zakonshme. Adrian, si vazhdon tani, gjysmë finalet, ku ju kualifikuat, mas atyre lodhve përballet me Partizani që fituat në Merit? Atëherë, kualifikimi është që do të thotë që na do të ndeshëna me vendin e parë të grupit tjetër, praktikisht është Tirana kundështari i joni për këtë ndeshje, ndërsa Durrësit do losin me vendin e dytë të grupit po, që është Korça. Praktikisht i takon Tiranës, ndeshja jonë me Tiranën është bëgje e fort, me thënë të drejtën, ishte u mendu edhe nga specialistat e tjerë që të jena në finale këto dy ekipe, atëherë të fiturën më i mirë, sigurisht nuk bëhet fjalë. Por sporti këto gjana ka, na pamë edhe një Partizan të volejbollit në meshkuj që praktikisht ishte në një standard mjaft të mirë, me lojtarë të blemë, mos gaboj, ishin tre, që u rra nga ekipi Vllaznisë të Shkodrës. Pra do të thotë që sporti edhe nëse ti investon shumë ka herë dhe nuk të del. Që dashë pa dashë, pra këto janë takimet që na presin. Dhe nesër, në këtë kohë ka marruar takimi këtu në Shkodër, është finali e dytë me Studenti për Meshkuj. Po. Unë mendoj këtë që Vllaznia është më afër se asnjë një herë tjetër për titull kampion. Kujtoj kohën që na kena luajtur dikur, kena kanë disa herë afër. Nuk e kena pas fatin me e marra si herë. Këtë rallë nduket që janë më afer se kur. Për sy se ka një kundështar, dhe me thanë, më të dopë se sa Partizanin. Dhe me siguri, për shumë nesër, do t'jene dhe të bashkis, dhe nga njërë sukses të meret gjithë një nga e prorët. Mi gjithë është një koincidencë, është shefi i klubi shumë sport, është trajnerë të Vllaznia e Volejbollit. Praktikisht ka për mu i frym të rej, unë nuk kam asi gja me Zotin Kalaja për arsye se është personin që e ka ngrit. Ato djem është merit e tani që s'kam thani fjalë disa ditë ma për para në këtë emision që ka ka një trajnere që unë praktikisht vetëm vazhdoj e menagjoj ato lojtare, pra nuk kena ba ala kur gja, e njëjta gja ishte edhe për Artani në me Markun, sepse edhe Artani ka kriju këtë ekip, Markut bravo i kjoft, ka ditë mi kriju i lidhje perfekt, gjithë se cilin lojtare ka vu në pozicionin e veta, edhe shpresojnë të marrin edhe frutet. Mund të ndodhi, ashtu si që i ndodhi, dhe Vllaznia me e fortë është në Tiranë se në Shkodër? Shiko, unë mendoj që ja. Unë mendoj që ka një tërë me zërësh. E lem të. Por ju që jeni kurios, u thoni nesër, ku do ku jeni, me këmë, më mirë me këmë, pa makinë dhe pallati sportit, ku Vllaznia në volejbol për meshkuj luan finalin e dytë dhe bën hapin e madh Vigan drejt titullit kampion. Është momenti i publicitetit për të arritur te pjesa e tretë, ku ta fillojmë pikërisht me golat, shtyllat dhe intervistën e Armando Cungut për të kthyer përsëri në studio. Publicitet. E do bëjmë një enkas vetëm për volejbollin, se plasi diskutimi, pikërisht në Ardhin, ma kujtoja tha Adrianit, që asnjëherë Vllaznia nuk ka dalë kampion. Faktikisht. Asnjëherë. Qase na është presim i titull. Kjo është era e parë. Presim i titull që është era e parë. Okej. Okay. Le të kalojmë tani te futbolli regjia, dy golat e një që ka luajtur me Vllaznin Bushiç. Pikërisht ky është goli i parë në stadiumin e Vlorës. Kur çdo gjë ishte pamore për mbrojtjen. Dhe skizit që bënte Selime me kokë. Dhe ky është momenti i golit të dytë, shënuar nga Albesh. Kur në të rast,
mbrojtja shkodrane mban përgjegjësi. Dhe mbas këtyre dy golave, vetëm nga një fjali shpejt e shpejt, krep të pritshëm. Me thonë, nuk e kam përnë eshen, por... Jo, dy gole, të shnuar minutën e 7 dhe pastaj një pjesë në 2. Mund të them se... Them e pritshme, sepse në është ta vaznia, dha maksimumin me Partizanin, bua një neshe shumë bukur, edhe është aja si... Kampionati nuk ka një neshe 3-5, po është një... Dhe me thonë, një... Shkoll grafikut si luhatja lojtarëve, nga neshe në neshe, më vajtë se sa mënë. Okej. Jo, do të kalim të Wendy. Wendy, më shiko tani, regjia bën dy shtyllat, ku vllaznia ju afrua golit, janë dy shtyllat i pari, është pikërisht nga kjo që shikoni. Bardulla ka goditur me të majtën dhe topi shfrenuar nga shtylla, dhe në rast i fundit, në minutën e 90 është Hepaj. Hepaj që godet fort. Ky është rasti i parë dhe rasti i dytë është Hepaj ku vllaznia mund të kalonte në avantazh. Muja? Së di, ndoshta s'kan pasur fat, se në të drejtën nuk e kam ndjekur ndeshjen, kështu që s'mund t'jap një komentar. Jo, këto dy shtyllat, ju më thonë, është pran golit. Vllaznia e sulmoi. Po njerëzit mbeti të pakënaqur, gjithnjë pyesin pse nuk fitoi, pse nuk barazoi, pse s'mori pikët. Po nuk besoj se nuk kanë dashur as ato të shënojnë. Normalisht. Okay. Dhe momenti le të ndjekim intervistën e Armando Cungut. Mbas takimit, çfarë ka thënë Armando Cugu për ndeshjen që u luajt në Vlorë, Flamurtari, Vllaznia? Armando Cungu. Nuk është e lehtë ta fillosh me 1-0 ndeshje, nuk e di sa mund të kemi minuta, 4, 5, 6, diçka e tillë, besoj mund të kemi. Thash më përpara, ishte i folë kërësisht i pa nevojshëm i Bakër, kundërshtari po thujzi ishte në vidu këtë dalë nga kornja jashtë, thjesht me pak kujdes, për mos ta lënë për të kërsu topi dhe nuk ishte pse nolte e situatë. Duke pas parasysh, gjatë gjithë javës edhe sot në analizë, u mundohet ja bëjmë ditë djembe, sepse nëse ka i pikë fort, Flamurtari i ka goditje standarde, po si i ka një ekip shumë shtatnal dhe luftën e ka një zakonisht mirë dhe duhet të eliminojmë sa më shumë. Pikërisht aty bëmë edhe gabimin e parë dhe fillestar. Kështu që na u vështirësu në situatat, Kena lëviz shumë sisteme më rënda lojët, kena luftu çdo gjë për çdo gjë, kena kalu dhe në fund me 3-5-2 të pasë, në aventur një farë mënyrët, kështu që nuk arritme, nuk e arritme, sepse thashë më përpara nuk e kishim atë idejën apo dëshirën për të fitu në eshën si që kena bënë një javë të fundit. Mungesa është të pinës, më dëtyroj që të hapshë bakën në krahë, i vetëdijshëm sepse nuk ka shumë i kujdesshëm në aspektin mbrojtës, si i vetë i parë karakteristikat e tij lojtarët janë më tepër ofensiv se defensiv. Në këto kushte nolli me faulin e pjesës së parë, nësa te goli i pjesës dytë besoj ishte një pakujdesi i majtë topit të tepruar para jone, cili na gjeti duke dalë ekipin në sulm dhe na kishim hapsinë në krahun e majtë. U kërësu një topë, përse nuk ishim kujdesshëm luftën e nëre për të shoqënu Alveshin dhe u dënume. Me pak fjalë, dy episode për mendimin tim, pa kujdesi i tona, i dhamë mundësi kundërshtarit, thashë më përpara që janë shumë i fortë luftën e nëre. Nuk u tregu me ashtu siç duhet serioz dhe e pësume. Përsa i përket buxheteve, mu nuk është pjesë e buxheteve unë jeme. Një më thotë duhet reflektoni, edhe sikur të jeti miliard dollar, unë përsëri do reflektoj. Unë kam shumë dëshirë që ta mbylli në mënyrë më të mirë të mujtë me vllaznin këtë sezon, më ndaj natyrshëm të jap pak qetësi edhe mundësi vetit për të më mirë. Dhe kthehemi në studio, pra vllaznia ka të dy opsionet, edhe për mbjetesë, por edhe për vende 4 për Evropën. Mirë dhe një gjë është e sigurt, të paktën momentin që tha, ndoqëm Armando Cungun, janë dhënë gati 1 miliard e sa lek për vllaznin, që të vazhdoj të eci, por në fund fare, unë do pushoj pak dhe do mendohem. Si e kupton këtë? Janë dhe me thajnë, me qa foli, Armando, unë e kuptoj sepse gjë tra njërë, ka ata objektivat e veta. Dhe, ashtu si e thashe dhe ma sipër, në është ta janë shumë pjestar të klubit, si kanë bë, diçka, më shumë se kanë për me bë, sepse janë shumë poste, si presidenti i mullën.
Edhe kjo nushe e thot në raport me sa do të kjenë të ardhë në vaznia sezonin arshëm, epse, si që tha dhe profesori më parë, nushe investohet edhe tepër, për nuk bëhet asi gjo. Pse, bëhet objektivat që ka klubi, bëhet klubi sa i ufrën, dhe me thonë ati trajnjer, në raport me trajnjeri, sa pika i vend se ja zbaton klubi. Adrian, do si mësusi klasës parë, që mëson abecen, dhe kur këto vajzat të rriten, djem të rriten, është mirë që bashkë me to edhe një trajner, për shumë rasti jo, ta ure me gjithë zëmër që me këto vajzat i t'kesh trajner i vllaznisë madhe, po do kesh kontradikta me Sadijen, pastaj do të njëre do t'japi kraun, ose tjetër për shumë e tjetër. Në gjithë ndodhë nuk ndodhë të privati, si që rasti Lazër Mati ku në trajner ndronë, futbolistët nuk ndronë, trajner ndronë si pas momentit e tjera. Do të ndodhë gjë? Praktikisht nuk sjell një të keqe, unë mendoj që sjell gjëra të mira. Për arsye se që unë po ri përsëris edhe herë bisedën që e lash parë. Praktikisht kishim dy trajnera, një trajner me një eksperiencë të jashtëzakonshme si Artan Kalaja, edhe një sportist me një eksperiencë të jashtëzakonshme si Mark Kroçi. Që do të thotë? Që do të thotë? Tashmë unë mendoj që është kampion, ka stan po vazhdoi me këtë logjik. Që do të thotë? Artan Kalaja për shumë vite nuk arriti të dalë, pra që ishte edhe fatit. Por unë thamë edhe një gjatë tjetër, që mundet me kenë që njëri ujtë nuk ja ka mush mene në vedit 100% që ashtë për kampion e kopten. Pra fundin, finishin, si tusha, të shërbetin, nuk arriti për mja helë. Që mundet me kenë edhe nërshimi të njërave bjene edhe gjana interesante. Sigurisht vajzat ose djemë mosajnë që losin, sigurisht mosajnë të losin maj mirë i zbatë fjallë. Malvin, jeni komplet klub privat, Akademia Ajax, dhe kolegët tanë ishin paracadite shpikërisht në tokën holandeze, dhe mund të ndodhi kjo që një mëj miri, për shumë i Akademis Ajax, mëj miri një Akademis tjetër e të tjera, pa qënë në këtë vorbulën e Akademis shtetërore të vllaznisë, i shërbej vllaznisë, jo, sepse kjo është ekonomi i tregut, ne na t'hapun, besoj që na punojmë çdo ditë që djemt të bëjnë diferencën, pse mos kontribuojnë edhe për vllaznin. Do ishte më mirë sikur presidenti juaj të merresh vesh me presidentin e futbollit privat, por e keni më vështirë me shtetin nga kuvaret akademie e vllaznisë edhe për një fodullëk, kur thotë më të mirë sillni te akademia, që ju se presoj që e pranoni. Jo, kjo nuk është asë logjikshme, sepse Shkodra ka shumë ekipe private që punojnë, edhe normalisht Akademia Vllaznia me të vërtetë që bëhet një punë e mirë, edhe aty nuk mund të them se nuk bëhet një punë e mirë. Por ama në Shkodër ka shumë ekipe private, ka nuk mund të them pafundësisht, por ka shumë fëmijë. Edhe profesor Krepi e din krejt mirë që bëhet një punë shumë e mirë. Unë besoj që Akademia Vllaznia nuk mund të kishte këtë rezultat kaq të mirë, nëse nuk mund të kishte kaq shumë ekipe private që punojnë kaq mirë në Shkodër. Që të kenë Akademia Vllaznisë. Jam plotësisht dakord, tha edhe një fjalë që ja mund të punojnë trajnerët e Akademisë Ajax të Akademia Vllaznia. Të Akademia Ajax punon profesori Nerçaku, si ku e dalë këtë 4 vjetë rresh kampion me U17 të Akademia Vllaznia. Edhe nuk e di se për çfarë largu. Pra nuk ka rëndësi se kur largohet se merr 4 vjetë kampion, se largohen edhe trajnerët si marrin Champions League, kampionat, kup, kampione, se dhe me pru një diçka tre, një diçka më mirë për klubin, por dhe me thonë Shkodra, ka shumë ekipe si punojnë, a këta ekipe drejtojnë për trajnerëve. Pra masiviteti sjell vetëm element sa më pozitiv. Po s'po atë masivitet, nuk ke produkt. Dhe produkti në Shkodër për futboll nuk mungën. Dhe ky është një shans për të thënë dhe për të uluritur që duhet bëhet privatizimi i klubit? Aja është do është më bëhë me ko. Por kur nuk është vonë. Sa më shumë vitet kalojnë, më probleme ka me pas klubi futbolit Vllaznia. Ju thatë sot, o endin qeshli pa, kur unë thash nesër, endrin tha dhe pas nesër, këtë që onë t'i vonë? Vonë thamë dhe me thanë në qohë se nuk fillon nesër. O endin e parnim dhe pas nesër. Dhe e kemë argumenta, ke klubin Vllaznia të futbolit për femna, është privat. Është kampion, automatikisht. Ke basketbolin, ke një biznes, ke një privat që jep lek të jetë, e ke dhe me thonë me trofe. Po kemi Akademinë Ajax, që po trokete superiore është komplet privat. Okej, e tha më parë edhe Malvini si, na përmendin vetëm ekipet kërë bëhen U17 edhe U19.
Por, për me shkuti U17 Ajoksit, e U17 e Vaznis, nuk janë vetëm Ajoksi dhe Vaznia, janë gjitha ekipet Shkodër. Pra janë shumë akademi në Shkodër, si nga mosha U9, deri te mosha U17, fëmijët rriten aty, fëmijët shkollohen aty, fëmijët edukohen aty. Edhe mrapa, normalisht si çdo fëmijë i qytetit tonë, do në fanelën Vaznis, fanelën Kombëtares. Edhe kjo është ajo si na do të edukojmë, si na mësuan të i pa fëmijët vetëm me Messi, Real Madrid, Juventus, të edukojmë me ekipet e vendit tonë. Edhe kur këta, dhe me thonë, rriten, edukojnë të këta akademi moshash, atëherë normalisht si shkojnë të Akademia Vaznia, edhe të akademia tjetër, si ashtë ajo aksi, se ka u 7 majten, shumë mirë. Okay. Bashma një akademi tjetër, se a ekipi të i Peranicit Shkodra. Për ekipet e moshave, por me theksu një detaj shumë veçantë, për Brandon Krepin, besoj që mas disa viteve, kena për diskutu në studio. Pavarësisht se për sër Krepin nuk e përmendin, thjesht një detaj që mu kujtu për momentin, se di nuk e shumë përdorus në shtaj Facebook-ut, po shikosh golat e Brandonit. Mese që ke për të mërgullu. Kemi fillu të një të bëjmë lobingo? Janë shumë fmi në Shkodër. Një nërë, një nërë. E dojnë shumë futbolin, edhe okay. Japin maksimumin e tyne të dëshira si kanë momentale. Okay. Okay. Sa do t'jen t'ja dëshira në rritje, këtë do t'ja okay. Lënë posë. Adrian, kemi jadur në fundi, por edhe atë idenë që, për shumë, Ysaj, gjithë njojnë si futbolist të Napolit, kur i ka lojtu të në Shkodër. Letë më thot një ndeshje që Ysaj është filmuar nga një televizion i Shkodrës, një ndeshje zyrtare e tjera. Ne kemi vajzat tuaja, e theksoj dhe njerë, Armela, Stella, Neta, Isabela, Iris, Ileida, në ndrejtimin e Bardelit dhe Tardian, Mikovli, nuk ishte as një kamerë, dhe gjithë to që themë në ty, ore më të sjaro pak, ajo, me të majtën e bëja me djathën, por për kiti bote pik. Jo, me dorën e majtën për me djathën. Jo, që mas mi me fatë, me të dyja kratë. Sporti në bashkonë. Por, letë kalim të pjesë e fundit e filluam jo pa qëllim, skenari me Brahim Sykaj. Leonard Kolla është ciklisti që është gjallë, që i bëri kupën dhe përfundoj me Mirë Njohe. Kë do të bëjmë sot në Mirë Njohe? Kë ekip vajzash, i Lazer Matis, bëri detyrën, doli kampion dy javë përpara, e katra herë kampion. Merë pjesë regullisht në ligën e kampionve. A duhet të dekorohet, Adrian Nikopoli, pikërisht këto vajzat e Lazer Matis? Shiko, unë... A duhet të kenë një nderë, nderi i sportit Shkodran, nderi kryeqytetit, më sëmë dhe më tepër, se janë skuadër kombëtare tashmë, dhe gjithë kombëtare janë nga vajzat Wendy, Megi me shoqe. Po, një minutë kohë du më të marë. Para se mi para se ti baj mirë njohje në ty në vajzave, unë do t'jo kishe këshilu dhe ju si gazet, si gazetar dhe me thanë, edhe aty në kamerat që ti përmend e parë, që të shkojnë ka i herë t'i shojnë, që ata shoqet e veta që nuk kanë mundësi me shku në stadion t'i shojnë në përmjet televizionit. Sepse është shumë rëndësishme. Këto vajza, që jashtë një kontribut shumë i forte i futbolje, sepse në qose na kena palestat edhe kena i komoditet, sigurisht kena mungesat seksume anës financiare, më thethë thashe për dion. Por ama këtë vajza ka nevoj që ato kamerët me shku ka i herë dhe për midhan televizionet, sepse më nësë marrë veshtë. Emisionit sportive i shojnë gjithë, për që pëse mos tjenë, të i fillu të futbolu i vajzave, të volibolu i basketbolu i tjerë. Problematik që gjitha këto sporte, vetëm futbolli dhe basketbolli dhe voleybolli elitar janë ato që transmetohen dhe... Po duhet me ndryshu, se të shiko, jena të diskutu shumë për privatizimin e futbollit dhe gjithmonë tehin e kena tek ekipet e para, po ka dhe i san tjetër, sepse u diskutu dhe i san tjetër, në qovë se nuk ka bëzingjirin, në qovë se nuk ka bëzingjirin, do të vinë fundi një ekipit të... të rritonve ose të rritonve. Popull i Shkodran të adishtin është i mirë informuar për gjitha moshat dhe gjitha i ndjekin live, nuk kanë nevoj të ndjekin në për televizionë nëse jo. Jo pa qëllim, Vendi të kërkoj të falur të nëzirat të sekreti që pisa du në bashkë. E diskutuam të tem, imagino që a e që Lazer Matia, që a e që ti që je pe, po nga që këtu ka shumë televizore nga trojnë, duhet këtë një pakt gentlemanësh që si kur të bëjnë me radhë, për shumull, televizioni jonë këtë ndeshje, Rozafa, Channel, etjera, etjera, dhe të transmitohë se në fundi është arshiva pamore e një qyteti e një sporti.
Ju e keni ndor, ta bëni. Ja, Wendy ma tha shumë bukur, ndoshta nuk merren vesh se kemi shumë televizore, për shembull në këtë kokë ne kemi 3 rubrika sportive. Bën marketing. Ju përdoret vetëm filan televizori jep neshet e mia. Mhm. Ai është lobing sot. Ai shkret e lirshëm. Po, gjë tjetër, kjo është si pungaret. Edhe kjo është një gjë shumë interesante. Ose si mall që shitet. Sa shikosh më i ko ky domethënë televizori me atë produkt si jep. Nëse ju, nëse ju, edhe mund ta bani provë. Ju mund ta bani provë çe një ekip. Jepni një ekip ose dy ekipe vajzash, apo ju garantoj që shikosh më i ju rritet. Ky kështu mendoj unë paktën. Ma pari një emision televiziv filma të ndryshëm apo të keshin neshë direkt. Edhe filmi duhet, të garantoj. Sigurisht i duhet, por edhe koncerti duhet, edhe lajmi duhet. Më fal, është kulturë, ti fusim okay. Të gjitha mbrapa. Pra përban një kulturë, si sporti, si arti të gjitha bashkë. Dhe filluan sot Leonard me Brahim Sykën, njeriu që është gjallë, të cilët ju i bëhet një kup kur gjua shqipe ka vdis pa të të dua. Dhe mbyllën pikërisht me vajzat e Lazer Matis, me Wendin me shoqe, që janë kampione. Krenaria, vendi të kërkoj të falë, të kërkoj të qizë dhe një sekret tjetër. Po këtheshim nga Fieri, pikërisht kur vajzat e Lazer Matis kishin fituar me merit me skuadrën më rivalizuese. Dhe ndaluam me shofer Samiun në një nga restorantet në plansh, çdo gjë ishte gati, por gjëja më e bukur, Adrian, që më pëlqeu ishin të gjithë u ngritën në këmbë personeli dhe bën një fotografi me vajzat kampione, sa thash kjo janë vajzat e vllaznis kampione që do marrin pjesë në Ligën Evropiane dhe e nxjerrin aty si gjë e rrallë. E filluam me Brahim Sykën dhe jo e mbaruam. Dhe po e mbyllim emisionin me vajzat e Lazer Matis që janë kampione absolute në Shqipëri dhe po trokasin në dyert e Evropës. Duhet të nderohen. Patjetër, patjetër. Kjo është një merit e jashtëzakonshme dhe për suksesin që kanë arritur. Dhe duhet blersu për mundi e dirës atë në vajzave të gjithë vitit. Falenderoj Leonard Kolla dhe juroj me gjithë zëmër Brunos, Alfonsit, Astritit, Edisonit, Sionin, Gjergjit, për të folur çdo emision sa e që të flitet për ciklizmin, për të folur pastaj për Armelën, për Stelën, Netën, Isabelën, Irisin, Lejden, i theksoj profesor Adriani që nesër ne krenomi krenomi me hysën, por asi nuk e di sa hysa kemi, për shembull te Akademia Ajax, ka në një hysaj, që nuk luan tani me Napolin ose me Paris Saint-Germainin, por ne kujtohemi kur shkon te Paris Saint-Germaini. Unë besoj që shumë shpejt do të vinë për hysat tonë. Sepse, jo sepse do në na, por realisht ka djem që ka ndëshirë, ka djem që punojnë, që ka djem që sakrifikojnë në vite. Edhe unë besoj që puna tyne, dëshira tyne, sakrificat tyne, besoj që të ardhme ka për të shpërbly dhe janë në rrugën e duhur. Mirë gjithë, jo për kreneri, sepse edhe unë në futbolin e quaj njësoj si të tjetë, pavarësisht se merë 1 miliard e sa lek nga buxheti shtetëror, kurse privati do një mëron të mirë ato lekët para se ti i te, sepse do t'ja përsh një lek që të marrë shdy për kërkon djerës, pun, e tjerë, e tjera. Me korabin, Malvin, do të kemi ndeshjen e radhës ditën e shtun, kur skuadrat e tjera kanë përplasjet dramatike. Për shembull, takimi Teuta Flamurtari përmbietesi i jashtëzakonshëm. Paktën lider, unë besoj që Vllaznia favorit dhe kthehet në vendin e katërt, tu e pa që Gjirokastra pret Skënderbeun, besoj që ka për të kanë një ndeshje e fortë dhe Skënderbeut mund t'i duhet. Fitoria thajmon gjithmonë në letër dhe besoj që Vllaznia do të kthehet në vendin e katërt dhe do të rikthehet qetësia në kampin Shkodran pas kësaj turbulencë. Malvin, falenderoj që ishe me ne përveç u 17-s, i uroj dhe u 19-s dhe ndoshta të mësojmë dhe atë njeri nga Akademia Ajax për ta bërë net një orë këtu për të parë që kur do luaj me Paris Saint-Germainin apo me një skuadër tjetër. Falenderoj që ishe me ne. Falenderoj. Endri, Vllaznia Korabi. Para se të kaloj te Vllaznia Korabi, dy fjalë për Vllaznia Flamurtari. Mendoj që ishte një ndeshje e vendosur nga dy episode, dy goditje me kokë. Ju pyetit profesorin për këto gola, por nuk mendoj se ishin rasi ose pafsi e mbrojtësave tonë. Duhet të jemi koshen sepse dy lojtarët Bushiç dhe Alves janë shumë lojtarë që godasin shumë një me kokë. Gjithashtu edhe ne nuk patëm shumë fajt ku goditje me dy herë traversën. Një ndeshje në kompleks e mirë nga ekipi Vllaznis, por ndoshta ajo lodhja dhe 6 rezultatet pozitive do vinë te ky ngërç që do na
i vinte kjo rezultat negativ, për të ardhur tek ndeshja me Korabin që mendoj një fitore absolute dhe e pa diskutueshme. Po fajin e ka pikërisht Wendy Muja që përmendi numrin 2. Morën titullin 2 javë para kampionatit. 4, 2 në fuqi të dytë që bëjnë 4, është titulli që fitoi Wendy me Megin me Lazar Matin. Wendy ndroi numrin 2. Bën numrin 3. Falenderoj Wendy që ishte drejt për drejt me ne. Kreshni Krepi me Besën më the do ta kesh pak më vështirë, pas do kesh rëndësi. Finale do jetë me Mamurësin. Do të shkojmë me marr një barazim, si kur vin Mamurësi me lut në fushën tonë, ti na një pikë para Mamurësi, do të losim ne për dy rezultate ja kundërshtari. Falenderoj Kreshnik edhe për atë që dhe për të parë në ekranin ton, që nuk duan ta bëjnë privatizimin. E ta vërtetoj koha. Adrian Mikopullin, para se të falenderoj, do t'i uroj një vllaznis tënde të reja, të rinj, të rritur, që nesër të sigloj për herë të parë hapin e madh digandre titullit. Presoj. Atëherë kemi ardhur në fundin e emisionit. Star dhe stariste që ndiqni si çdo të anë drejt për drejt të ekran, duke ju prezentuar dhe me skuadrën teknike, pa të cilët media nuk bën dot. Pikërisht Gjokvece, Marvin Makë në studion qendrore, Artur dhe Mir Draben, Roberto Grie dhe Jul Vukën. Përgjegjës në studion e transmitimit Artur Pasko, grafika Klov Jubani, IT e Star Plusi Terenc Pepa, drejtori Erdys Kavaja. Kaq ishte minutazhi ynë për sot, do rritransmetohet, do rritdëgjohemi si çdo të martë të orën 13 natën.